Komiteti ekspertëve mendon që niveli i masave mbrojtëse që ne kemi sot, sot për sot është në përputhje me zhvillimet epidemiologjike në vend dhe sot për sot në këtë fazë nuk do të ketë ndryshim. Pra, do të vazhdoj që baret dhe restorante të jenë të hapura deri në orën 11 dhe qarkullimi i njerëzve do të vazhdoj i lejuar nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 23 të mbrëmjes. Do të vazhdoj të ndalohet grumbullimi i njerëzve më tepër se sa 50 veta. Do të vazhdojnë që aktivitetet kulturore dhe sportive të zhvillohen në vetëm 30% të kapacitetit të sallave ose të ambienteve ku ato zhvillohen. Do të jetë kontrolluar duke paraqitur certifikatën e vaksinimit ose Green Passin siç quhet ndryshe ose testin PCR të kryer deri në 72 orë për para paraqitjes në kufi ose testin e shpejt deri në 48 orë për para paraqitjes në kufi dhe natyrisht vazhdon kontrolli i vaksinimit të administratës publike edhe të punojnësve që punojnë në për supermarkete dhe në për qendra tregtare. Të nderuar qytetarë, Komiteti Ekspertëve këshillon me shumë forcë zbatimin rigoros të këtyre masave. Paraqitje në qendrat e vaksinimit të atyre që nuk janë vaksinuar ende, në mënyrë që të mbrojnë veten, sidomos nga forma e rëndë dhe nga humbja jetës, por dhe komunitetin duke u bërë barierë për përhapjen e infeksionit.